Drejtoria e bujqësisë në kuadër të planifikimeve bugjetore që ndahen enkas për subvencione ka hapur thirrje publike për të mbështetur fermer me mekanizëm bujqësor. Përmes kësaj thirrje, pritet që 150 pajisje të ndahen për fermerët që kanë aplikuar për të bërë përfitues. Po në kuadër të planifikimeve që kemi pasë ne si drejtori, për kategorinë subvencione, ne kemi dorëzuar një program në kuvendin e komunës të Ferize dhe është votuar në mënyrë unanime nga gjithë anëtarët e kuvendit dhe të njëjtin program jemi duke implementuar ne si drejtori. Në këtë kuadër të këtyre programeve hyn edhe furnizimi me mekanizim të ri bujqësor, në të cilën kemi përfunduar gjitha procedurat e prokurimit dhe kemi bërë thirrjen publike për aplikim. Thirrja e cila ka përfunduar para disa dite, ka pasur interesim të jashtëzakonshëm të fermerëve të komunës sonë për të qenë përfitues i mekanizimit të ri bujqësor, dhe neve jemi në fazën e shqyrtimit të aplikacionit dhe analizimit të gjithë aplikimeve, por edhe daljet në teren, për të parë nga afër nevojat e fermerëve dhe kërkesat që i kanë parashtruar ata për mekanizim bujqësor, dhe ne do të informizojmë fermerët me 150 pajisje të reja, dhe aplikues janë rreth 400 fermerë të komunës së Ferizaj, do të thonë është një interesim i jashtëzakonshëm për të qenë përfitues në këtë kategori të subvencioneve që kemi ne si drejtori. Po besoj që së shpejti do të bëjmë edhe përzgjedhjen e përfituesve dhe do të furnizojmë me mekanizimin bujqësor të cilët ata e meritojnë dhe do të hynë në punë të gjithë fermerët në me vetëm qëllim që të rritën si përfaqësit e punushme të tokës dhe t'ju lehtësohet aktiviteti i tyre bujqësor në teritorin e komunës së Ferizaj. Përveçëm kjo thirrje bëhet me qëllim që fermerët të punojnë me pajisje të reja. Është thirrje që bëhet çdo vit dhe ne jemi të interesuar që gjithë mekanizimin e vjetër që kanë fermerët ta rifreskojmë dhe t'i furnizojmë ata me mekanizim të ri bujqësor dhe interesimi është vazhdueshëm çdo herë dhe më i lartë, për shkak se mekanizimin që ata posedojnë ju kanë nështru aktivitetit të tyre të vazhdueshëm prej pas lufte dhe normalisht shumica prej pajisë kanë filluar apo janë amortizuar dhe mekanizimi i ri bujqësor do t'ju vinë në punë për vitet tona që do të pasojnë dhe do t'ja ulëtsojnë punën fermerëve të komunës sonë që ata të furnizohen në mekanizim të ribojësore dhe të zhvillojnë aktivitetin. Kjo drejtori vetëm në kohët e fundit vazhdueshëm nga hapur thirrje publike për t'i mbështetur fermerët e disa kategorive.